Mirë, është koha për të gatuar tani, edhe për të shijuar me zonjën Vjollca. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zonja Vjollca. Ka stilin sot... e vetë për të thënë mirë mëngjes. Po të ta them gjithmonë ndryshe, nuk ta them gjithmonë njësoj. Pa. Se pastaj bëhem shumë mërzitshëm. Kështu që them gjithmonë ndryshe. Zonja Vjollca, çfarë do të bëjmë si recetë të parë, që unë shoh që ka shumë shijshme dhe shëndetshme? Po sigurisht. Kur kemi bërë ne të shëndetshme, ne edhe kur kemi bërë byrek, byreku jon ka qenë shëndetshëm. Se për shijshëm nuk diskutohet, domethënë, vërtet. Atëherë, këtu kemi dy filet opule që ju nuk po flas. Mjafton ti shikoni ngjyrën, ku shikoni dhe freskin. Prit. Pyetja që ndron. Ku thoni ju i ka marr zonja Vjollca filetët e pulës? Tekonadi. Te vendi. Po, te vendi zgjidhjeve. Sepse është i vetmi vend ku un mund ta gjej të paketuar që rrin në një temperaturë siç duhet të rrij dhe nuk është futur fare në akull. Është shumë e vërtetë. E marr të freskët dhe e di që e kam të freskët. Shumë ja vlen. Ja vlen që të shpenzosh për një ushqim freskët. Patjetër, nuk diskutohet. Atëherë, tani këto dy fileto, ju e shikoni që janë kështu të bollshme. Po janë kështu bufalaqe. Po. Mund t'jen dhe pak më të vogla, nëse ju i gjeni nuk ka problem. Jo, jo, pse, mjë, unë do t'i mbush, jo kështu horizontalisht, po një pamje më dekorative. E thash nëse ju gjeni një ditë caktuar më të vogla, po dhe mund t'a ndani kur t'a keni në pjatancë, mund t'a bëni dhe në një ditë festive, në një tavolin festive. Tani? Se në qëfar feste? Zidhe një vetë festë. Zidhe një vetë, mund t'jetë dhe ditë lindje. Mund t'jetë... Po, mund t'jetë dhe pashkë. Po, puna juaj. Për aty te Konadi ka marrë dhe këtë bebe spinaq, që është i larë, i pastër, gati. Do më thënë, kushtet për të gatuar... Sidomos për spinaqin jam e thënë të drejtën se kemi... Sidomos këtu tek ne janë ekstra. Për spinaq një Konadi ka zgjedhur zgjidhjen e gjitha ambisave që janë duke na ndjekur, se gjitha kur bëhen gati për të gatuar spinaq tonë, zot i madh, kush e merr? Kush e la? Kush e lën në ujë me sod? Kush është për lan prap? E kush e gatuan? Ja, i keni vetëm kap e fut. Për vite të tërë e kam përdorur këtë refren. Po, e vërtet. Po e kam zgjidhur që ditën që është hapur Konadi. Mirë. Nisim tani duke parë edhe grafikën. Po. Duke parë përbërësit që... Duke hedhëm një, po, një lukë vaj. Pa tjetër. Ndërkoj që janë të pakt përbërësit. Vetëm një lukë vaj u lirja. Oh. Fileto pule me spinaq dhe ricota ka zgjedhur zonja Vjollca si propozim të parë për ju për ditën e sotme. Për të realizuar këtë recetë, do ju nevojiten dy fileto pule, një dado pule divella, dy lukë gjelle vaj u lirja ekstrakt virgjën nga Konad, 150 gram spinaq po nga Konad, sigur se duhet edhe 100 gram ricota. Ku thoni kemi marrë ricotën ne? Se ricota është italiane, ha, si mendoni ju? Te Konadi pra. 60 gram djath cheddar, krip, piper i zi, ar moskat, gjysëm lugë kafeje me piper të kuq. Pra këto janë përbërësit që ju nevojiten. Pra, një lukë vaj liri, e kemi vendosur këtu. Do të vendos spinaqin. Shi, që kërë fuzë dorë në? Kërceta. E largojmë këtë? Po, po këtë? Dhe... E ta marrë këtë vuglin? Apo duhet i vugla? Apo duhet, e vuglin? Më pak se një lukë në këtë tasë. Mbaruan punë me vajën. Ja, e lëmë këtu. Këtu kemi? Dadot e pulës, divela. Po, dadot e pulës. Ma apë të lutëm që. Po, e regullojmë një herë. Shiko, në tregë keni edhe dadot e viqit divela, kështu që mund t'i zgjidhni si të dëshironi ju, ta shpërbëj. Po shpërbëj. Shpërbëhet ja, tak, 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 iku. Mjafto. Prit se kam edhe një. Prit njërë ta shofu. Hajt i dhe datë. Dibela është kujdesur të cili shien më të mirë të mundshme, duke bashkuar, si që them gjithmonun, se është shumë rëndësishme, duke bashkuar erëzat, mishin, teknologjin më të mirë, e duke sjellë të dadot fantastike që i gjeni në treg, për t'i shtuar shije recetave tuaja. Dadot e mishit të pulës dhe të viqit. Shumë fare pak, krip, pak. Pak piper. Dhe në qikar moskat, dhe kemi ke këtu mbrapa në mes. Ja.
të vi. Pa. Do të, si shtaja, do të vi shapo të vi. Do të vi shapo të vi vet. O spinach me 100 flec. Ja. Dhe fileto pule me spinach dhe ricota. E uli pak tani temperaturën? Po mirë, sepse dihet që spinachi nuk është e nevojshme të gatuhet shumë, ëh. Vetëm sa të uli volumin. Absolutisht. Hedhim tani ricotën. Dhe ricotën. Dhe nuk është ricot do si do, duke që në pamje. Unë kam qikë më shumë këtu. Shumë mirë, s'ka gjë. Ja gjejmë vëndin. Po. Ju duk pak, ë? Po, po shumë rëzist, se mi aftu shumë është. Jo, mirë, mirë, shumë mirë është. E fikim. Ta ndes furën, no? Po, po. Sepse kjo recetë do kaloj në furë. Po. Ok. Që të ngrohet fura në 100 vërë 200 gradë, pastaj okay. Kur të vendosim... Pastaj e ulim. Ku këtë mishin, do ta ulim pak. Eqim. Tani... Ndesim dhe furën teka. Do të marim mishin. E kemi larë thë, tharë. Pa tjetër. Po, kujdes të letra të qikë. Këtë tashu, ta një gjitë të letra se ishte me ujë. Po. Ka letër, s'ka letër? Jo. Që të thash mirë, është marifeti. Se kur është e thatë mirë, edhe në gjitën mirë të gjitha marinimet. Për që e ke pra? E di, di që e kam pra. Jep ma mua, jep ma mua. Jep ma mua. Shumë. Tani do të marim dhe do të bëjmë disa prerje për të krijuar xhep, jo deri në fund, ëh. Ja. Okej. Okay. 1 2 3, do më, ja, të krijojmë kështu. Hapësira do të jenë 1 deri 1 cm e gjys. Okej. Okay. Pra mos e çani mishin deri në fund. Jo, ja, kaq. Super. Me kjo është një recetë e thjeshtë. Më e thjeshtë s'ka ku shkon, po shumë e shijshme kur ju e shijshme është ajo që do. Ju do ta konsumoni. E shijshme dhe shëndetshme me të drejtën, sepse edhe përbërësit janë përzgjedhur. Dhe është tipike italiane. Hm? Pa. Mendon kështu? Po. Apo jo, italiane ato. Ricotta, antiasi, ke parasysh gjithë italiane janë. Tani, marim një letër aty, letër, letër pjekje, po, dhe vendosim të kjo tepsia. Nga të tepsia dhe vigër shërën? Êshtë gati. Letra është gati. E më mirë, ha. Ta është të sishte. Pas ka qënë gati. Tani do të marim një furqë. Ah, dhe do i lyem. E mani mend që unë ju them gjithmonë që dadot e filetos, dadot e digelës, po. Mund t'i përdorni edhe për filetot e pulës, t'i lyeni pulën e tjerë tjerë. Ja, ky është rasti. Edhe një pik fare vaj, ëh, se nuk dua shumë vaj, mbasi kam djathin. Një pik. Po, një pik. Dhe nuk po hedh fare krip, përveç se piper, sepse kam mjaftueshëm krip vetë pjesa e dadot kanë krip përgjithsisht, kështu ja. Që keni parasysh, keni bëj këtë kështu. Edhe këtë kështu dhe e hap me furçë. Super. Hmm? Super. Super e thjesht, super praktike, super e shijshme. Ju vetëm në këtë recetë, këtë marinim të filet ose pulës, mund ta bëni në çfarëdo lloj recete që do të përgatisni filet pule, ha? Po po. Këte nga poshtë do të bien vetë ato, kur të fillojnë lëngjet e pulës që të dalin. Dhe do shkri. Po, sigurisht. Se është akoma në formën e vetë të ngurt, ha? Do përnë pavarësisht që është përbër, dhe si që pak nuk kështë nevoj për qekic. Tani i vendosim këtu, të kurkim, bushim, mos të na kryoj problem. Okej. Okay. Heqim këtë, largohem fare. Do hedhim edhe pak piper të zi këtu.
këtë në shohin ambisat më mirë. Po, jam shumë dakord. Hidhe vetë. E hedhëm piperin. Se kemi probleme me punën e piperit. Tani marim një lugë çaj. Dhe fillojmë edhe mbushim. Po. Okej. Na jepni edhe njëherë grafikën. Të shohim edhe njëherë përbërësit e filetos së pulës me spinaq dhe rikota. Për të realizuar këtë recetë shumë të thjeshtë, shumë të shijshme, por edhe shumë të shëndetshme, do ju nevojiten 2 fileto pule. Ju nevojitet 1 dado pule divela, 1 tablet, pra divela, 2 lugë gjelle vajulliri ekstra i vjegjër nga konat, 150 g spinaq, ju nevojitet 100 g ricotta, 60 g djath cheddar, që është ai djathi i verë, ja u shpjegoj vetëm pas pak, krip, piper i zi, arë moskat dhe gjysëm lugë kafeje me piper të kuq. Piperin e kuq e kemi këtu. Cheddar e ju shkyptu, ha? Kilo i djathit. Po, kemi cheddar edhe që vjen pak si më i bardhë, jo ka që kuq. Po, jo, okay, e preferoj. Ka dhe me të kuq fare. Po, standard, ose da që ajo, e mesi art, është... Po, më sillë edhe qik pak piperin e kuq. Ja. Dhe ke prur shumë. Që thua ti? Dal nga dal, po, edhe po e përfundojmë, sepse kjo nuk ka pun tjetër, vetëm ka që të më thëmë, të ambushim. Temperatura duhet jetë e para ngrohur. Po, e kemi vendosur sobën teka për të ngrohur. Po. Soba teka që s'ka teka. Ju e dini të gjithë që asnjëherë nuk duhet ekspozuar mishi i bardhë direkt kështu pa e mbuluar me diçka. Me ndonjë bechamel të hollë, ha? Nëse duam që të pjekim mishin e pulës, por të rrjedhë pak i butë. Po sigurisht. Kështu do të thahej, ose do të bëni zgjedhjen gjithmonë me djath. Me djath. Pra praktikisht dhe zëvendëson atë pjesën e lëkurës se kemi thënë që edhe për ata që mbajnë dietë që ndoshta nuk e përdorin. Lëkurën për shkakun lëkurën në zjerje, po edhe unë kur bëj supë. E di që ka vitamina, po. Tash ç'e të bëjmë? Kurse në pjekje, absolutisht asnjëherë. Duhet. Po, kemi thënë edhe këtë që lëkura e pulës ka pjesën e vitaminave, bën sigurisht shumë të shijshme. Por ka shumë kalori. Pa themi pak, është pak më shumë e ndyrshme, ka kalori më shumë, etj. Mirë. A me që gjatë me se do një kur ka kalori lëkurë në pulës e do. Po në madhe, ne jemi këtu për ata që në duan shien. Sakrifikon pak njëri u drejsh të hajë, për shien. Jo, gjalpi në masën e duhur nuk bëm për. Gjalpi është shumë mirë. Gjalpi në masën e duhur dhe i mirë, no? Duhet të asinit mirë. Po, sigurisht. Jo, margarinë, po të njëri për margarinën. Kështu pra, jemi drejt fundit të recetës së parë, do shkojmë vetëm pas pak për të parë ofertën e BCTV-s. Tani mbulojmë këtë me djath cheddar. Mbulojt mirë, e? Po. Keni qka për të bërë gatët i për recetën e dytë, apo dhe bëjmë gjatë BCTV-s? Mund të skuq që qik qep, këtë qepën e vogël. Ku janë këta? Ja, ku janë. Këto dy qepët e vogële, në një tenxhere. Këto do të realizoj zonja Vjullca, pra do të para përgatis për para si të këthehemi të këndi i gatimit për të startuar me recetën e dytë. Edhe pak piper të kuq këtu, shumë fare pak. Ky është piper i kuq që jam, bëllo, jo pikant. Pa i që do pikant edhe mund të hedhe pikant. Jo, mirë, po themi që kemi në këtu, pasaj... Ja, të ambulojmë këtë mishin këtu mirë, që mos në ta. Po, tani do e vendosim në furë, ndërkohë do shkojmë edhe të shojmë dhe ofertën që ka për sot BCTV për të gjithë shikuesit ta. Në ndjekim.